Ndërsa s'pa ka nisur hetimet për dekonspirimin e operacionit që çoi në prang ai shkrybashkëku në Durrësit Vendgjush Dako, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se pas dekonspirimit fshihet ministri i drejtësisë Ulsi Manja. Nga fortore e kuvendit Berisha deklaroi se ka qenë ministri i drejtësisë ai që ka njoftuar Vendgjush Dakon se është prerë fletë arrestimi për të. Jo, vendin e ke tek gjushiti. Se je ti që njoftove gjushin 4 ditë për para, dekonspirove dhe tani i thonë spakut, skapit në zire se kushtë të nëzori sekretin. Ulë si manja nëzori sekretin, ja u themun këtu ju. Se kjo është njeri i pazareve me Tiranën. Zjerë sekretin, se jeti një loj jagoje, ke vetëm vetën shok. Lideri i opozitës paralajmëroi ministrin e drejtësisë se Partia Demokratike po bën gati dosjen me provat e krimeve elektorale që Ulsi Manja ka kryer si drejtues politik i qarkut të Lezhës në zgjedhjet e 14 majit. Ke krye një zinxhir krimesh të tmerrshme elektorale gjatë këtij sezoni. Dhe ja po ta them këtu, do të përgatisim një dosje ndërkombëtare, kombëtare ndërkombëtare kundër teje. Pas arrestimit të Dakos, kreu demokrat deklaroi se SPAK duhet të hedhë sytë edhe nga aferat korruptive të kryebashkiakut të Tiranës, Erjon Veliaj. Gjushi arrestohet dhe burgoset për një tender me merit të plot i arrestur, për një palat me merit të plot, po kjo gjushi i Tiranës, i cili mashtor ka vjedh faturat e 1 milion fidaneve, të flasim këtu për diskriminim, po këtë gjush i Tiranës, që ka jo një po 10 palate, kate mbi kate, kalon pa hy ferën kam. Berisha komentoi dhe raportin e Komisionerit për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale në kuvend, duke cilësuar Besnik Dervishin si komisionerin që shiti të dhënat personale të qytetarëve.